Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në programet Radio Televizionit Zëri Kosovës që transmetohen nga Danimarka. Për momentin jemi ndihmi këtu në zemër të Kopenhagës, gjithsesi në hotelin Nimb dhe këtu sonte ka performuar pop jazz këngëtarja jonë Anela. Fillimisht mirëmbrëma. Mirëmbrëma, si jeni? Mirë, ju vetë mirë, rahat, krejt mirë? Mirë, koncerti shkoi mirë. I am happy now. Oh, s'ka më mirë. S'ka më mirë. Po, para disa muajve ishim në koncertin tuaj të fundit në këtu afër, në Kyllbyen, dhe me sa vërejtëm, atë që kishi qirë muzicient, sot tu kishi qëtër grupë. Po se, atë në po më dora mi ndru muzikantët me pas different setups, e qëta. Edhe këta muzikantët kanë pas ko, qëtas, e qëta e provova diçka të ndryshë sot. Edhe repertuari juaj, këngët kanë qenë njëjtat, tanë të njëjtat. Apo nga albumet tuaja, nga albumet tuaja? Po. Edhe do këngë që nuk kanë dalë akoma, apo thash atë është mirë mi të performoj ato sonte. Dhe si zakonisht çdo herë cekni se jeni shqiptare. Nuk harroni. I'm proud to be Albanian. Edhe ju tërë çuplaka të bo. Yes. Dhe çka jeni duke bërë për momentin? Për momentin studio. Jam të shkruar shumë këngë të reja. Shpresoj që në fillim të vitit do dalin bum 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 plot këngë. Një nga një. Ja. Se çfarë din vetëm po duam me shkru këngë. Se s'ka koncert, s'ka diçka për momentin e çata. Megjithatë deri tani sa këngë ka albumi ju, albumet tuaja? Këngë që janë dalë jashtë kanë 14 këngë. Apo do dalin gati 20 edhe pak. Mendoni të mbani koncerte qira në vendet qira të një markës? Pa, me nëmë kena me bo një bashkëpunim edhe me do koncerte tjera. Si obë, si qelet bota, pëhet në bas koronas dhe qkojmë, po. Po. Mi të të sonë të kaluam shumë bukur, ishte një atmosferë jashtëzakonisht bukur, një salë tepër akustike, tepër bukur dhe naturisht në mes të Kopenhagës. Por, na intereson pak, a i ndjekni dhe njerë gjazin shqiptar? Gjazin shqiptar? Jo, shumë. Më ne kom të gju Ella Fitzgerald, Shirley Bassey, këto divas, apo jo, shumë. Dhe, jo, nuk mendoj ajo është përzjedhja juaj. Mirë po, doja të di, për shembull, a keni në plan ndonjëherë për shembull të bëni një këngë shqipe? Ju keni kënduar faktikisht kur keni qenë vogël, keni kënduar shqip. Kam qejf edhe me bëni këngë, a din jo një këngë, po një koncert për shqiptar, pse jo? Me bëni koncert më mbledh do muzikanta, jena plot muzikanta të mirë në Danimark, me bo një adin të kongë bashkë, pëse jo. Ne, përveç muzikës, me qka mereni? Do një hobi?
Polo, okay. E unis me kuaj, edhe me wow. ato, është shumë nice, edhe painting, me ly. Po, po, yes. Art figurativ. Oh god, me këty. Oh. Me dekoru shpin, kom shumë gjana. A keni kod të luani në pianon të uaj? Pak, po pak. A vetëm kur shkruj kong e përdori pianon. Po, nuk ju shojmë koncert, asë njerë vetë këndoni dhe të luani në piano. Jo, se më do me knu me këty, I'm all over the place. Full of energy. I'm full of, yeah. E si shikni për fund këto këngëtare të reja shqiptare, Dua Lipa, Bebe Rexha, Rita Ora, Ava Max. Queens. Oh. Nga këndvështrimi juaj profesional, si ju duket muzika e tyre? Fantastic. Wow, next level. Po ishte numër 1 në botë tani, çdo kund ku shkosh Dua Lipën e dëgjosh. Dua, Rita, Bibi Rexha, Iraj Strefi, wow, tonat i kena, këtë to këngëtare, këtë bota, këtë radio na kanë marrë shqiptarët. Po, këtu shqiptarët si Arti Ardit, Gio, Gjimilian. Gjimilian, I love Gjimilian, yes. Okay. Gjimilian us, wow, nice. Yeah. Këtë atë jem dhe këta i njohë, shumë janë të mirë, okay. Ton. Besmiri ka studio, Besmiri, Flex yes, studio këtu. Yeah. Bashkëpunoni dhe njerë? Jo, kena më që kom qef, apo kena fol për halos si në kon studio. Mm. Ta këshyrim. Shpresoj, ose Alvina Shyti, for example, që ka qenë X Factor, a? Yes, yeah, yeah. Po ne, me të vërtet, jemi te për krenar kur shohim se publik danes ngrije në këmbë, Duar Trokitin, ju dua, njuve shumë, është një arritje jashtëzakonshme. Natyrisht shpresojmë të vazhdoni kështu dhe ne do të mundohemi çdo herë që përkrahemi të vim koncertet tuaja se ne me vërtet kënaqemi shumë. Ha? Thank you, faleminderit. Gjithat shum. Mirat. Faleminderit. Dhe sukseset dhe vetëm sukseset. Faleminderit. Faleminderit shumë. Thank you. Faleminderit. Ciao. World full of hope.